Po, edhe kom thonë, o Allah, o Allah, mos ma me shpirt pa ditë diçka për to. Se evladi është pjesë e zemrës, pjesë e jetës, harra. Pasunia jam me modën këtë djeshtë, me mujtë me ditë diçka për me gjithë, a mu me gjithë gjatë, po për gjatë, e që Allah i kërë gjatë, nuk po, dhe me thonë. Qef kam, ma në kretë djenë, po, ta shvesh me mujtë, bili me ditë, qka, mos desh me malë tinë, mos zëtë, mos me shpijesin, pa ditë diçka. Me 18 prill, na kësham, na e minisë për mramurë. Për mramurë, për se ka bova, me arë për shpije. E lu të adjohet të valohë e kurzve. Tha se e kom marë dhe ta, edhe me ta dhe kom më mbroj të 8 dekile fundit, për e shkjala me atë modë. Kur i gjallë, tha s'bjën të orë. E o me e ta të, po, kam dhona, po, 18 e kone djelë, e hanë në vetë e martet me 21-shin, o kona të e kam po, 21-shin, me siguri, ka tentue, me hinë këllëvizë vjetër i ka dojtë, se mishë të kënë këllëvizë vjetër. Edhe me sikuri të himit Prishtinë, aty o zonë, këllëvizë të ri o zonë, e kanë zonë parlamentartë. Edhe e kanë marë, kanë qënë Burzlipjanë, që shkonë dhonënë. Po? E kanë marë, e maltretu e re, për ditë ka zërë, ku e kanë në shtare, me ka e kanë, ne, a i s'ka përnuë. Për ditë, kanë dhonë shumë, kanë thonë, 4-5, edhe me 12 qeshorë, kër i kanë hikja orë, natë i ka përzonë ta kriminela, ajo metë, ma i vrami që të dhëmë, po, Lipjan. Te kanë quë, që ka bu me të peti, s'kam thonë dhe kush. Sen, s'kam për të. Ka hubë gjalli. Unë i kësha lutë Albin Kurtin, po, me edhe në zërë, ku jo që shë janë. Po, nuk po dhanë. Kofti gjallë, po 99% nuk ka, po kofti gjallë, jo për të më për kejtë, me gjithë, me ditë, me pas një detin ku me shku mu lutë të i herë, ku më shkuar, që atë e kësha lutë, me edhe nëzëm dhe gjithë, se këta s'ka bukur dhe këta i dukë, veç, kanë të rajtë, s'ka, veç ka bëha gjare me një. Shpresë, 99% jo, 1%, të arme të rajtë s'mungë, shumë pak se, peshe vetë, e kanë lonë këta, krejtë, e kanë lonë,